e bukura të popullit shqiptar që po e pushtojnë këtë skene, po përshëndrojnë në një skenë magjike. Po arrim ndoshta ndonjëherë dhe dalim jashtë skenarit, megjithatë spontaniteti gjithmonë është i bukur. Vazhdojmë konkurimin me vendin e Kurbinit. Grupi Burrave, Beteja e Albulenës këndojnë Kurt Lika dhe Agustin Ceka. E më pas e vazhdojnë Gjelina Gjergji, Tir Nana Tir. Më pas në skenë do të ngjitet këngëtarja Mida Aliu, Kërkon Qyçja Mal Mbi Mal. Le t'i mirpresim. Jesus, Africa, never.